Mëndetje. Falimderit shumë që u lidhët bashkë me neve. Falimderit të ju. Unë e thash që videot me ty janë shpërndarë në çdo rrjet të mundshëm social dhe mund të them pa diskutim që je bërë maturanti më i famshëm i këtij viti. Si të bën të ndihesh ky fakt? Unë po ndihem shumë mirë me të video në që është bërë virale. Dhe si ndihesh? Mund të prisa të bëhet që ta që shumë virale. Por si ndihesh ti kur shek kaq shumë komente pozitive nga njerëzit? E ndi vetë në shumë të që prisa asë nda njerëzit të mere që në ta që pozitivitet. Unë e prisa të njerëzit të do, tale që nuk të di të më bulizonin, e ti që shumë mera të pjesë, të më sani njerëzit. Po pse ke menduar kështu? Je bullizuar më parë? Po, jam bullizuar më parë nda njerëzit të jashtë, qa dalë nda shpia, jam bullizuar nda njerëzit të tonë të nutesën në tamë, të nuk të di edhe më qëtojnë shumë teqë edhe unë ndihem shumë në faqë, shumë teqë për të, tam një ndjerësit shumë teqë. Por me gjithat, unë besoj që ju nuk duhet të merë një fare me këto gojliga, nëse mund t'i quajmë kështo. Apo ndikojmë pa diskutim në disponimin tëndë? Po, të gjithë më tojnë në moqë vritë më njën, po unë që e tam tipin jam shumë i ndjesëm me tuptoni, pra ndaj të digjoj njerëzit të pretem shumë. Filoj edhe qari në mbyllën në vetë-vetëm. Por, Angel, a mund të dim problemin të ndë shëndetësor? Problemin më shëndetësor të villua që në lindje. Por, me terapi të gjatë, unë të më villua terapin që turë i qatë rje veç, që me terapi të gjatë, po jarë i panda pa që lindje. Dhe tani si ndjeni tani, Angel? Shumë më mirë, me terapi shumë më mirë, që gjithë do gjë por redullohet. Por qëfar thonë mjekët? Qëfar thonë të mjekët me ata të cilët ti ke kontakt? Ato thonë të edhe patë edhe ti do përmë, do sërojës, do eqës. Dhe kjo është një lajmë shumë i mirë atëherë, vërtet shumë i mirë. Pavarësisht gojligave dhe njerëzve të cilët flasin, gjërat të cilat nuk duhet folur, ju një rreth shumë të mire keni, një mitësi, mund them të mrekullueshme? Po, shumë mrekullueshme. Jam e faqë i tamë. Tamë gjimbë qëtetin e sotëve të afërme. Duket si kur ata të bëm pjesë të atmosferës që u mbajt, që u bë në matur. Ishte gjatë gjithë kohës duke valzuar, ishte gjatë gjithë kohës pjesë e tyre. Po, ato më morë nda tavolina, unë doja në fillim që tisha ata ndëroj tjentë ime, që do më qitoni në të lasha ime, dija të do më mi të brisëni, po të lashat e tjera nuk të dija që do më mi të brisëni, nërë qotët që mund të atuar ma hoqën pa të të turpin, da të lashat e tjera. Dhe si që kuptua, duhet të liroheni komplet nga komplekset, sepse njerëzit kanë vetëm komente pozitive për ty. Po, po, e të kuptova, nda, ajo fejt, nda ajo natë. Por, a mund të themi që nata e maturës ishte një prej natëve më të veçanta që e ke pas? Po, ishte nata më e veçantë për mua dhe atëm dhe tani ndjejë shusi më rëgjitë, unë dava nda sotë të jitën 4 vite pa i tuptuar pare edhe unë mërgjita shumë. Êshtë e vërtet ku a kalon shumë shpejt. Po. Por me gjithat unë besoj do takoheni pastaj, pavarësisht e zgjedhjeve që do t'i bënit në jetë. Po, po, edhe unë i mbaj shumë të në tatë të të me miqë të e mi dhe beqoj të do t'atohemi.
Për të kthehemi pas në kohë, Angel, ju i keni përcjell mësimet sigurisht, pavarësisht gjendjes shëndetësore. Sa ishte e vështirë për ty kjo periudhë? Ishte e vështirë, po unë nuk të hoqa dorë asë një herë. Tisa ambi, tisa forësë, familjen time, motërën time, sotë të mi të ndurës, ta ato më thoni, mos i që dorë, Andri, ti një ditë të temperaturë sëruar, ti një ditë do e, së mos i që pare dorë, lufto për atë që do më shumë. Dhe ne gëzohemi shumë, Angel, që je kaq i fortë dhe i vendosur për të luftuar me këtë sëmundje që pa diskutim besojmë shumë që do t'ja dalësh. Por cilat janë ëndra tua? Cilat janë, ku është të ardhmën të ndë më sakt? Ëndra ime është që të bëj faqe interneti, faqe webi, të bëjmë një programuesi mirë, që të gjithë më të ujtojmë për programin. Dhe në të kohë ka shumë nevoj për një profesion të tilë, ka shumë nevoj për njerës të tilë në më sakt. Pa. Po, kënë e konsideron mbështetjen më të madhe, Angel? Mbështetjen më të madhe, unë të konsideroj të gjithë që më mbështetin, familjen, miqë, të gjithë. Të po mështë të ishin ato, unë nuk do isha tu jam sot. Shumë e qartë. Angel, gëzohemi shumë që ke vullnet të madhë për jetën dhe sigurisht e ke një luft para vetës që, si që thashe dhe më parë, besoj shumë që do t'ja dalësh. Thjesht çfarë duhet të bësh është ti dëgjosh njerëzit pozitiv rreth vetës dhe si që besoj e ke kuptuar, ka shumë. Po, faleminderit të ju. Të falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit. Kënaqësi që u dëgjua, miru pafshim. Edhe mu, miru. Dashur miq, koha për marketing dhe kthehemi shumë shpejt. Kemi edhe bisedat të tjera, të sigurisht edhe materialet të tjera për t'i parë.